si gjendje e papar për ne në këto 33 vite përpjekje për liri, pavarësi e demokraci. E shqytarët e Kosovës të kuptojnë për te populizmit për rrugën që kryeministri Kurti pa futur Kosovës. Më shpresoj që të reflektojë njëjti dhe sërish i bëj thirrje edhe presidentës të jetë më e zëshme, më e qartë në këtë moment kritik për Republikën e Kosovës.